dy vite si shkollë rrezor ishin në qan komunal mali shefës. 492 nxënës vijohen në qime në kushte mjaftë të vështira, dhe numri klasave shumë i vogël në krasim me numrin e nxënësve. Në mungesë të klasave, njëra prej klasave të mësim është edhe kontinjeri kësaj shkolle, në të cilën mësohet në dy ndërime. Kjo është klasa jonë e dikurshme. Shkolla fillore Besirgashi në rrezor ish në qan të Malishevës, përkundër që ka infrastrukturë të dobët dhe mungesë të arsyes, saqë nxënësve u duhet të mbajnë mësim edhe në kotënjet, kjo shkollë ka faqen e saj në internet në të cilën publikohen çdo ditë informacione të reja. Personeli arsimor ka dashur të dëshmoj se nuk mungon vullneti për të promovuar punën e tyre. Megjithatë, kërkesa kryesore e kësaj shkolle është që të ndërtohet një objekt i ri për të forcuar edhe më shumë këtë angazhim. Është fshati Mbledhshat tek Malishevës. Para jetës, para jush, ose Ministri Arsimit ma dy obligime, i pari, me një shtator, ta kënë qendrën e re, kompjuterike, të lidhë me internet, me që kanë vefashër, është shkolla rralë që kanë vefashër Kosovë, dhe e dyta, me një shtator të vitit 2009, një shkollë më të dashër, do tjetë tjeshtë,
sot jemi të lumtur sepse kemi një shkollë të re dhe moderne me terrene sportive dhe hapësira të jashtme të rregulluara. Ndryshimet në shkollën tonë janë shumë të mëdha dhe më të dëshme. Nxënësit së bashku me mësimdhënës po bëjnë përpjekje të pandashme që të arrijë një shkollë të cilës.